Hajtë dhe rënd elefante, thuj, dije që du fort. Thera, cilën me thirë? Cilën. Cilën, që cilën. Pa, shalojnë sa femën e ki drejt, kalëzëm. Ona? Po. Gjasht femën e ki, ja. Thera që da që dojnë mas shumë din telefon. Kuku ta noli. Kuku, kuku. Ta noli telefonin. Kërëm tjetër. Hajtë qëtë kuku, po sa shumë femëna paska. Hajtë dhe rënd tjetër në herisho Allah. Hajtë din femën që ki snap, jo femën që ki për seriozisht. Po snap e di që kam, në snap e kam veç. Ato nuk e thirë jere. E pse e trathën hajtë kalëzëm? Ka në trathëj, jo e kur se trathëj. Mi të kalëzëj një faktë dhe të kryna. Njo, dy. Te veni. Kur? Njo, dy, a pishe dy. Me dy femë në ka kënë djetë që kë filoni në motel. Allah hile që kështë bonë se të kështë trathu e ty, drejtë kalëzëm. Aja kështë e falë po? Jo, kur. Kur se kështë? Kur, valla. Aja me të nëzonë trathëj ty, a kështë pas qëfti me ta falë? Ja, ma falë. Kalzen drejt, ma fol. Ta fol. Me një shohet. Shohet me një, që ta zdalë o burë me një. A nuk gjeje të rathi. Valo që e mirë që. E në më zvejti? Shuk. Jarona. Jarona. Si më kom vlazu t'u bërë. Prema. Për dy të bjo nda bo. Për dhe. A për den? Me dit. Me të ashtë që një kulti? Mirë. Se kesh? Pu valo. Ki femëna? Pu. Sa femëna? Njo. Njo. A e dhe? Pu. Që sa ime ta? Më e të që një 3 vjetë. Që një pas ka bësi vlo. Jam me qëfarti. Dhe mu qelë shumë. Pse? E kom mëti ka. E kom mëti. A i ke trathu në e drejka? Valo e. Kur ishi që janë garantej për arë pune? Hi që ka trathu kur? Jo, në garantej. Para ke i redal që ka garantu në jere. Pse? Ve, që është ti së më jepet me trathu. Jo, sa për që zgu të zhej që të qka pës. Ti që është të një qërë tja bajshka me ta bon? A, dhe më thonë. E daj ka farë. A ka ndonë nështë të ka haru shere femnës? Jo, kur. Kur heq? Ja, kur. Pasun se arrej. Që vitë sa më thiri për shkëve. Aaaa, do më lënë këtë dosta që... Hajtë dhe rënd elefante, thuj, dije që du fort. Thera, thera. Cilën me thirë? Cilën? Cilën, që cilën? Pa, shalojnë sa femën e ki drejt kalëzëm. Po na? Po. Drejt kalëzë. Valoj, si. So, para fërsesht. Jas, jas, për fërgjesht. So, 2, 3, 4, so. 5, 6. Qërë të dishka? 6 femën e ki, ja. Thera që da që dojnë mas shumë din telefon. Ty bëndë dosh në një honë në sa mi thonë? Visë e revistu i dije që du fort. Apo na qelë të këshyrën për e. Aha, da, da se spika. Se janë. E thuj, dije që du shumë. Ti. E më kjo, e... Më shumë mësejt? Zbë dëjt. Vishë jam më shumë mënen. Ja, më shumë mënen. Zbë. Thirë një, tri, a kohë të rëmë mënen. Ti të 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 për ta qilë. Ti të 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 paske. Një unë pa ta qilë se qore. Më bërë rriti, për e të nëllit, të qej megabajt. S'po daj ka s'po ta qel telefonin. O, janë... Aaaa, s'po ta qel telefonin. Valla, e që mi bon. Oooo. E tjere në jelë. Më përse i dalë sëmë të janë. Vishë thuj, vishë thuj. Po du më ndasë, du me vazhdu me ty mu. Jo, se sa më korë. Ju, ja, ja, ja. Matja pulcin, be. O, matja pulcin. Po s'po qelë, da. S'po ta qel telefonin. Ku me dit ku është, a me kënë është, a. Ku me dit. Ja, ma herët fujle me... Pa, ma herët fujle me... Me bab, ke valoj, nëse qëtë bab, anë e gënë. Se s'pa di, po. A një zonin, babës dhe? Zonin, e një. Po, a ti shrolla me bab. Ja, speqejt, numër të sojt s'kam. Tëra tjetër, që ishë muski numër të femnës, ka kam ljujti. Ko, hajde, tjerën tjetër. Hajde. Kse e thuj, po du mundo, ma si këdo, se ki, fërtë se dëmë fërtë. Thuj, ko me ndos mundo me ty, thuj që kom qëtë një matë mirë se ti, në guqe. Ma se një thëm që vë bëna hegore. 23% i kam shalës më shyvit. Pep këtë dosë të telefonin. Ko ku asë njën asë pja qilë telefonin. E me konë të dek për to? E thjerë shukën. Të dhe me mojë qarani me shukën. Therët, nale këto therët tjetërën. Ko, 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 ko. Që asë kësë më rakësi. Që kjo bo nërvës, se tash po dolim e s'dolim heq. She. Po, se tash piqet atër shpija, këtë jonë, s'po dolim heq. A, va, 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 s'njën s'pëta qëtë telefonin, a? E thirë me pore për dojnë? Hajtë thirë me pore, që pëta qëllë? Qa mi thënë? Vyshë të kom vendosë mundohë me ty se kom qëtë jam atë mirë se te. Vyshë në gotëse. Jo, jo, ki kom ja bo qëtë zëjzët, kom ja lëkun. Koko ta noli. Ta noli telefonin. Valo e special. A thirëm tjetër? Haj qëtë kuku, po sa shumë femë në paska. A thirë tjetër në herisho Allah. Kuku të lojsh këmë në bëgë shkete shpia. Hajde. Krejti paska me dojnë nëzë, me do zemë rasut e ishe po. Po s'ma qëjlën të dojnë. Po t'ka të zëjnë drejtë, t'u janë apër shpia të vajta, këmë dhjim e ka nështë. Femën që kanë femën asë se thiri. Se? Po t'o kanë për shpia. Që t'o thirë mëne?
Që ato therë veç të i dhije që du fort. Po që i kipa shpe. I sholës është e intervjisten. Kusht jepa sa në një, haqë se ja bëja sa i mjutë nusë po. Spa që i rras kjo. Ka, ka. Po që farë famë në mërë do. Qjetërën, haj qjetërën. So du është valoj, dejnë sa basi. Haj dinë famë në që i ki snap, kjo famë në që i ki për serizisht. Po snap e di që i kam, në snap e kam veç. Ato nuk e thirë jere. E pse e trathën haj të kalëzëm? Ka në trathëj, ja, kur se trathëj? Po shijet! Jo, jo, më zmi kosh, jo, jo, jo. Po shijet! Kur i ke trathu për jetë nëmë të kalëzëm? Për jetë nëmë? Po, kur i ke trathu? Prom. Kur i ke trathu? Vi të kalëzëj një faktet të kryna. Një, dy. Të ven. Kur? Dja? Një, dy, ja, pështë e dy. Me dy fem në kua kun dje që kjo filoni në motel. Qa bënd të përshon me të rathua e ty? Po se nuk e të rathua e kur? Po se të rathua vish me ka një jua, me ka dy. E pos, në galeri, pas ka dhe video djeshit të një farveni me të drita gjelë bërta. E do që në këtir me kujla... Kys me zotit mi u do me gru, hatër e të qiko, hatër se dhe... Jo... Qe e pjëndina që keme ty më jartë, qke? Pjëndina... Ska pos Vientina, veç sa dërnë pick off-ës treke. Qika hollës ke? A, qika hollës tonë? Po, e kena të pick off-e me te. Po që di që kjo këtë e përqof? Qa të të dhash? Allah hile që akështë bonë se t'kishtë rathu e ty, drejt kalëzëm. Aja kishtë e fall po? Ja, kur. Kur se kishtë e fall? Kur, valla. Aja me të nëzonë të rathu i ty, akështë e pos qifti me ta fall? Ja, ma fall. T'kalëzëm drejt, ma fall. Ta fall. E të regom, për shambull, ti pe t Hohet. Me një s'hohet. S'hohet me një, që t'as dalë o burë me një, a nuk që jetë rathi. Pëllash. Allah hile që akështë bonë se t'kishtë rathu e ty, drejt kalëzëm. Aja kishtë e fall po? Ja, kur. Kur se kishtë? Kur, valla. Aja me të nëzonë të rathi ty, akështë e posë që jetë me ta fall? Ja, ma fall. T'kalëzëm drejt, ma fall. Ta fall. E të regom, për shambull, ti pe t'rathaj, që ka her. Me ka një jo, që me ka dy hajt, me ka dy hohet. Me dy dervish. Me dy nuk në gjeket. A ki kojt nëherë për to? Jekur. Ku me kojt kër i ki ka dy copa për nat. Qikush me kojt për to? A i t'kallë dhëm? Jekur. Nësa jo është e që t'intervjit, që kështë e posë që i fithon? Qa mi thon? Qa kështë e posë që i fithon? Në cikletëm kështi. Qa kështë e po? A pi kërkëm fole që i ke trathu, pa hiri i ke trathu vish? Ja, se këm trathu. Pa hiri? Pa hiri. Kërkoj fole thuj strathoj kur njetë mu? Strathoj kur njetë mu. Jo mu, asoj! Asoj! Asoj, e dina ja. Filone. Strathën mo djoli, dush me fole të sihiri. Me aje ka emrin. Me aje pas ke emrin. Po. Mi emrin e ko? Me dë. O dë, filone. Po, o dë, filone. Nuk trathën djoli mu. Vjesa burrit? E o dushum, kalzej, kalzej e dushum. Jo, nëzdi, sa e don valosh në burtë. Po dejka. Po dejka. Pëdejshe. Respekt. Mos i trafën i femnat, a ti me qatë bjëndinën se kishe fort punë mirë. Ja, lam, kërç. U që a kalon shajnë qafa. Yes, më ka unë mitzkuj. Mitzkuj, ha. Gjerë kalen i bugra. Hamde shqipi me zotë virut, musulladhë, një kalen i mirë. Respekt, ej. Ju darë lindi, ju e dini.